Cili është gabimi më i madh që bëjnë njerëzit kur gatuajnë një pjatë të thjeshtë si pastat? O flu hapet, domethënë. Një prej gabimeve. Një prej gabimeve është zierja. Okay. Që njerëzit nuk respektojnë kurrë atë, si thon, atë minutazhin që shkruhet tek ato etiketat e vogla, që edhe unë humb 10 minuta për të gjetë ku është e shkruar, domethënë, sa kohë duhet të zihet ajo pastë, sepse në kuptimin që çdo fabrik që prodhon një pastë e ka testuar në shumë mënyra, në shumë ambiente, në shumë ambiente kritik, temperatura kritike atë makarona, domethënë, që ne quajmë thjesht një makarona. Edhe kur ne fusim, do të jetë, është thjesht ujë që valon, kripa brenda, edhe koha e duhur që varion nga varet nga tipi pastës, nga 8 deri në 12, 13, Minuta. 15 minuta. Por thjesht duhet vetëm